Englished. 3 ways to humble any girl that hurts you. She might cheat, reject you, or just play you. So do these things to humble her. Shqip. 3 mënyra për t'ja ulur mendjen çdo vajze që të ka lënduar. Ajo mund të tradhtojë, të refuzojë ose thjesht të luajë me ty. Prandaj, bëj këto gjëra për t'ja ulur mendjen. Englished 1. When a girl hurts you, do not react. The moment you start posting sad songs on Instagram, dropping emotional quotes, you're just making yourself look desperate. No girl is coming back seeing that. If anything, it pushes her away. Shqip. 1. Kur një vajzë të lëndon, mos reago. Në momentin që fillon të postosh këngë të trishta në Instagram ose citate emocionale, thjesht po e bën veten të dukesh i dëshpëruar. Asnjë vajzë nuk do të kthehet duke parë ato postime. Përkundrazi, ato vetëm sa e largojnë edhe më shumë. Englished 2. Stop stalking her. For some reason, when guys get hurt, all they do is sit there, checking her profile. She posts looking good, and now you're watching who's liking her stuff, who's replying to her stories. Why does that matter? And trust me, she knows if you press share on this video and click on IG Direct or Snapchat, a list of people will pop up and yep, you guessed it, that list of people shows your biggest stalkers. Thank me later. Shqip. 2. Ndalosë për ndjekurin në rrjetet sociale. Për çfarëdo arsye, kur djemt lëndohen, rrin duke kontrolluar vazhdimisht profilin e saj. Ajo poston një foto ku duket bukur, ndërsa ti merresh me atë se kush i bën like dhe kush i përgjigjet storyve të saj. Pse ka rëndësi kjo? Dhe më beso, ajo e di se nëse shtyp share te kjo video dhe hap Instagram Direct ose Snapchat, shfaqet një listë personash. Po, e gjete. Ajo listë tregon njerëzit me të cilët ndërvepron më shpesh, jo ndjekësit e tu të fshehtë. Më falëndero më vonë. Englished 3. Use the red shirt method. If you do this right, she's going to regret every choice she made against you. I'm not even exaggerating. This is the one thing that actually flips everything around without you having to say a word. Just search for red shirt method on TikTok or IG, and you'll understand what it is. Shqip. 3. Përdor metodën e këmishës së kuqe. Nëse e zbaton siç duhet, ajo do të pendohet për çdo zgjedhje që ka bërë kundër teje. Nuk po egzagjeroj. Kjo është e vetmja gjë që e përmbys krejt situatën pa qenë nevoja të thuash asnjë fjalë. Thjesht kërko red shirt method në TikTok ose Instagram dhe do ta kuptosh se për çfarë bëhet fjalë. Englished. Bonus now. This one might be a little toxic, but go find yourself another girl and let her see it. When she sees you moving on and being happy with someone else, it hits way harder than anything you could say. It shows her that you're not stuck on her, and, more importantly, that she's replaceable. Shqip. Tani një bonus. Kjo mund të tingëlloj pak toksike, por gjej një vajzë tjetër dhe lëre ta shoh. Kur ajo të shoh se ti ke vazhduar përpara dhe je i lumtur me dikë tjetër, kjo do ta godas shumë më fort se çdo fjalë që mund t'i thuash. Kjo i tregon se nuk ke mbetur peng i saj dhe ç'është më e rëndësishmja se ajo është e zëvendësueshme.